Mbrëma, mbrëma, dashur miq, faleminderit që jeni edhe sonte pjesë e Portugalisë. Faleminderit. Mirë mbrëma gjithve edhe nga unë dhe faleminderit që dini të qeshni dhe që zgjidhni gjithmonë të qeshurën sepse është e përjetshme dhe gjuha më e bukur e komunikimit. Ç'është e vërteta? Është vërtet. Po. Dhe në fakt, çdo ditë më tepër ne kemi nevojë që të komunikojmë me njëri tjetrin, ë? Në fakt unë do doja të uroja të gjithë shqiptarët për një mënyrë të re komunikimi, sepse ne nuk u lodhëm duke dëgjuar politikanët në çdo vend. I shohim në televizor, në debate, në mitingje, në Twitter, në WhatsApp, në Instagram. Tani do t'i shohim edhe në një platformë të re, siç është podcasti. Po. Dhe jo vetëm podcast, patjetër. Ja, do të vinë për podcastin. Risi. Dhe ç'është e vërteta, jo vetëm mund t'i shohim, por po ashtu mund të bashkëbisedojmë me ta. Patjetër. E di ç'është më e bukur, doli Rama që tha unë do ha podcastin tim. Po. Menjëherë Agon Berisha dhe thotë, unë e kisha menduar para ti. Doti që ky i fundi që Berisha pikërisht ishte i pari që postoi edhe video në podcastin e tij, ja kaloi një çik, ë? Smart Berisha ashtu, smart fare. Tani presim vetëm Monika Kryematin dhe politikanët e tjerë edhe të gjithë me podcast. Për podcast. Doni më. Në fakt, jo, nuk ka asgjë për të habitur, ë, sepse edhe para pak kohësh kur e pyetën Ramon, pse po del kaq shpesh në televizion? Ai tha, "Prisni, prisni, se s'keni parë asgjë akoma. Shumë shpejt un do të dal edhe në frigorifer." Imagjinoni Ramon frigorifer? Fantastike. Dytë natës. Është ambicioz. Po, ha frigoriferin dytë natës e ke qenë duke pirë për shkak të hahet. Të del nga frigoriferi Rama. E doj të thotë salam lale. Okej, okay, mbyll frigoriferin. Po se hap lavatrisën del Berisha. Kjo lavatrisë i bën pasta të gjitha, lan çdo gjë. Ose po të hapësh për shembull lavastoviljen del Monika Kryemadhi, duke kërcyer ej li kakali kakali. Ruska, ruska. Por kujdes. Kujdes se mos hapni kapakun e aspiratorit, se aty pastaj ka rrezik. Jo, mos ta thuaj emër. Jo. Nuk është dela ato, nuk është dela ato. Se po vazhdon të flasim për politikanë shqiptare, u sa çudira kanë, por ne këtu kemi një mënyrë tjetër komunikimi. Po, kemi atë mënyrën tonë se si i themi gjërat. I zbukurojmë akoma edhe më shumë lajmet e mira dhe lajmet e shëmtuara i bën që të duket qesharake. Qesharake.